influencën politike, por edhe ndikimet të imperatorëve bizantinë të periudhës së vonë, asaj që quhet periudha pas rimarrjes së Konstantinopollit nga latinët në 1261 dhe më pas, në lidhje me imponimin e një prezence autoritare shtetërore të Bizantit përmes shtigjeve të fesë dhe të artit. Njohim shumë mirë që Bizanti me njëherë pas rimarrjes së Konstantinopollit nga latinët fillon dhe riorganizohet dhe madje pikërisht në këtë fazë fillon dhe nis udhë zhvillimin mbretëlënës së letrave dhe i artit që njihet shumë nga tashmë si rilindja paleologe ndër studiuesit. Përvoja e ashpre e trazjerë dhe përmbysjeve politike që kishte përjetuar perandoria bëri që arti të shprehte më shumë emocione njerëzore dhe në të njëjtën kohë në Konstantinopol të zhvilloi një ideologji humaniste, produkt i kërkimeve të frytshme shpirtërore dhe filozofike dhe kërkimeve që sodën në ardh vendosen drejt modeleve nga antikiteti si frymëzim për të sjellur në frymën e kohës. Në të njëjtën kohë vëret paralelisht zhvillimi i një veprimtarie shumë të pasur artistike, e cila shpreh prirjet e rrymave kulturore të rilindjes paleologe, por edhe qëllimet politike të fuqisë bizantine. Në këtë frym ndërtohen dhe pikturohen kisha në periferi dhe në zona të largëta, si që janë kishat në Apolloni dhe Berat, të cilat u dekoruan me porosit perandorëve bizantin Mihali III dhe Androniku II, portretet familjare të cilat pikturohen respektivisht në afresket e interierëve të kishave. Kjo është kisha në Perëndim, pranë Beratit, kisha e Apollonis, kisha e Shënmëris, ku kemi në narteks të pikturuar familjen perandorage të paleologëve, dhe kisha e Shëntriadës në Kalan e Beratit, ku pikërisht pikturohen brenda edhe administratorët bizantin për të vestarët, por edhe mbi ta familja perandorake për të krijuar edhe lidhjen e fortë ndërmjet Bizantit edhe zonës. Por përzierja e kësaj zone gjeografike dhe vendosja e skenave perandorake është thelbësore për të kuptuar dhe rëndësinë politike dhe funksionin e këtyre kompozimeve. Ashtu si Apollonia, vendodhja e Beratit dhe Perëndis ishin vendkalimet kryesore të krahut perëndimor të rrugës Egnatia, e cila kufizoi në perëndim nga portet e Durrësit dhe të Vlorës dhe në lindje nga Ohri. 4 nga 6 skenat kompozicionale perandorake të periudhës së vonë bizantine, Apollonia, Perëndia, Berati, Ohri, janë të vendosura pikërisht në të aks të rrugës Egnatia, dhe nga fundi i shekullit të 12 ky trekëndësh funksionoi si një argjinatur bizantine ndaj çdo sulmi perëndimor. Pas pushtimit të Konstantinopollit nga latinët, kjo hapësirë u kthye në mollsheri mes Mihalit të VIII dhe Karlit të Parë Anxhu, që atëherë mbrojtja e sulmit bizantin në këtë zonë bëhet çështje e mbijetesës së vetë shtetit bizantin. Rëndësia e veçantë që kishte zona për shtetin e rimëkëmbur bizantin dëshmohet edhe nga diploma me vull të artë, Kristobula, që perandori Androniku II paleologu i lëshon peshkopit vendas të Kaninës më 1307, dokument ky që rregullon një numër çështjesh kishtare dhe sociale vendore, duke demonstruar njëherësh edhe interesin e perandorit për këtë rajon. Por përveç portreteve perandorake në boshtin nevralgjik Durrës, Vlorë dhe Ohër, vihet re qarkullimi i kodikëve konstantinopolitan, me një cilësi shumë të lartë artistike, me sa duket ndoshta dhe si një përpjekje e mëtejshme për të forcuar praninë bizantine në zonë përmes shtegut të fesë dhe artit libror. Të tillë kemi 2 kodikët e Vlorës 10 dhe 11 dhe kodikun e Beratit numër 13 që ndodhen sot në Arkivin Qendror Shtetëror të Tiranës. Këta kodik, sikundër edhe bashkëkohësit e tyre të epokës së paleologëve, ndjekin rrjedhën e përgjithshme të artit të frymës bizantine, dallohen ka një stil si kundër edhe quhet hierarkik, veçanërisht emocional në shprehjen e tyre, por dëshmojnë edhe evolucionin dhe ndryshimin që vihet re veçanërisht në kategorinë e kodikëve luksoz, të ekzekutuar në stilin Blütenblatt stil, stil që do të thotë stili petaleve, marka nga karakteristika e dekoreve që pasurojnë kodikët. Pra, këta 2 kodik, kodiku i Vlorës numër 11 dhe kodiku i Beratit numër 13, përfaqësojnë
pikërisht variantet e këtij stili konstantinopolitan, i përkasin gjysmës së dytë të shekullit XIII dhe fillimit të shekullit XIV dhe janë krijuar në manastirin Odhigon, një ndër më të rëndësishmit në fushën librore dhe me një prodhim që përfshin më shumë se 70 kodik. Manastiri ndodhet në Konstantinopol, është pikërisht në zonën pranë kishës katedralit të Shën Sofis, në të zonën këtu, në lindje të saj. Sot nuk i mbjeton, nuk i ka mbjetuar tallazëve të kohës, por njihet falë përshkrimeve të shumta si nga burimet e shkruara bizantine, ashtu dhe nga dëshmitë e udhëtarëve dhe pelegrinëve të huaj. Të dy kodikët janë ungjilltar, mbulojnë ciklin e plotë të festave të lëvizshme dhe të palëvizshme të kalendarit bizantin, dhe nga njëra anë pasqyrojnë rezistencën e stilit klasik Blütenblatt-stil, që vjen që nga periudha e dinastisë e Rinjës Maqedonas në shekullin e 10, por vazhdon dhe evoluon dhe përdoret edhe në periudhën e paleologëve, siç e kemi me rastin e kodiku i Vlorës. Këto janë disa të dhëna kodikologjike, por i kaloj për shkak të kohës. Okej. Por dhe nga ana tjetër te kodiku 13 i Beratit shikojmë shfaqjen e dekorit me kombinimin e ngjyrës blu, është ai djathtas i Beratit numër 13, kombinimi i arit sfondjart me ngjyrë blu dhe të kuqe të purpur. Një tjetër karakteristikë e kodikëve është edhe lloji i shkrimit kaligrafik, quhet shkrimi imitues, vjen nga shekulli 12-13 dhe në shekullin e 13 standardizohet. Përfaqësuesi më i shquar i këtij tipi shkrimi është Theodor Hagiopetriti, një kodikshkrues i shquar që ka përgatitur rreth 15 shkrime nga viti 1278 deri në 1307, veprimtari të cilën ai e zhvillonte në Konstantinopol dhe më saktë një qendër kopimi e cila ekzekutonte shkrime për nevojat e familjes perandorake posaçërisht. Për shkak të nëse për nga tipologjia e shkrimit kodiku i Beratit ngjan me atë të Vlorës, pra shkrimin e kanë pothuajse të njëjtës tipologji, elementet dekorativ sikur thamë ndryshojnë, duke paraqitur edhe dy tendenca karakteristike që përshkruajnë manastirin e Odhigon, si qendër e rëndësishme kodik prodhuese e Konstantinopolis, por edhe të rrymave të përgjithshme. Një tjetër kodik shumë i rëndësishëm, ndër më të rëndësishmit në fakt, është kodiku i Vlorës numër 10, ka daton në shekullin e 14, është kopjuar po në Konstantinopol, është shkruar pra po në manastirin e Odhigon. I gjithë të shkrimi është një vepër arti më veti, qoftë për nga ndërtimi, qoftë nga tipar dalluese të periudhës paleologe. Shkrimi i kodikut ka shkrim gërmërvogël, arkaik, karakteristik e përdorur nga posaçërisht nga manastiri Odhigon i Konstantinopolis. Në fletën e fundit të kodikut, ajo që shikoni në krahun e djathtë, ndodhet një mbishkrim, një shkrim, shënim, që thot këto gërma janë të zotit Mina, i përjetshëm kujtimi i tij, dhe më poshtë me të njëjtën ngjyrë lexojmë edhe emrin Maten. Në fakt, nga kërkimet tona rezulton se, por edhe nga studiuesit e mëhershëm, se zoti Mina është nxënës i zotit Hariton, që ishte një prej kodikshkruesve më të mirë të manastirit të famshëm të Odhigon, bashkë edhe me dy të tjerë Asafin e parë dhe të dytë. Si kundër te kodiku i Vlorës 10, kodikshkruesit Mina, që nuk ka firmosur në fakt vetë në asnjë dorëshkrim, i atribuohen edhe dy kodik të tjerë, ai i Oxfordit numër 38 dhe i Vatikanit numër 66, të dy të njëjtës periudhe. Nga sistemi i dekorimit të kodikëve ndjek tiparet e praktikuara në Bizant në rastin e librave të ungjive. Të gjitha dekoret janë punuar po ashtu me stilin e petaleve, kanë karakteristika tipike bizantine, ku në fillimin e çdo ungjilli, siç është krahu këtu, kemi zbukurimin mbi titullor me titullin i shkruar me gërma kapitalme në shkrimin arkaik dhe me të njëjtën dekorim klausonazhit të stilit të petaleve dhe gjithmonë në krahun përbri vendoset të ekzekutuar me një karakteristikë artistike të jashtëzakonshme miniaturat e posaçme të çdo ungjillori. Po ashtu, dekori është jashtëzakonisht i pasur me miniatura, këto janë zbukurimet mbi titullore të tabelave të përmbajtjes, të cilat janë ekzekutuar, titujt e të cilave janë ekzekutuar totalisht në ar, dhe ndërkohë të gjithë zbukurimet kanë karakteristika të arkitekturore, ku dallohet një stil i jashtëzakonshëm i kombinimit të
arkitekturës që vjen nga frymëzimi i antikitetit i marrë prej shekullit të 10, i vallëzuar më saktë prej shekullit të 10, me kombinime të shpenjve dhe të pemëve të ndryshme dhe dekoreve bimore dhe floreale. Po ashtu, karakteristik tjetër e kodikut janë edhe miniaturat, 4 miniaturat, që shfaqin 2 tipologjit kryesore të pikturimit të miniaturave në kodikët 4 ungjillor. Tipi i parë është i quajtur tipi aleksandrian, ku ungjillori qëndron në këmbë, që është ky tipi këtu. Në një sfond të praruar, ky lloj tipi është frymëzuar nga statuet e autorëve antik, e gjem të zbatuar në miniaturën e ungjillorit Joan te Kudiku Ynë, kurse forma e dytë përkon me tipin e Efesit, apo si quhet ndryshe tipi i Antiokis, ku ungjillori qëndron ulur pranë bankës së punës me ose pas fond arkitekturor. Ky tip frymëzohet kryesisht nga statuet e poetëve dhe filozofëve antik, sikundër frymëzohet edhe arti i paleologëve dhe ndeshim në kodikun tonë të 3 miniaturat e tjera të Mateut, të Markut dhe të Lukës. Autori i miniaturave është një artist niveli të lartë, është karakteristik për cilësitë e prodhimit të kodikëve nga manastiri i Odhigoni Konstantinopojës, nuk e dim, por me shumë gjasa punonte në të njëjtin qendër skriptoria të Odhigon. Nga cilësia e lartë artistike e ekzekutimit të miniaturave dhe të dekoreve të kodikut, kemi të bëjmë me një porositës i cili është një niveli shumë të lartë social, një rangu të lartë, cilin piktori donte ta kënaqte duke krijuar kështu rezultat serinë më të plotë që njohim të dekoreve dhe miniaturave para çdo ungjilli në kohën e paleologëve. Pra ky është ndër kodikët në shkallë shumë të gjerë që është më i ploti i kësaj periudhe për sa i përket strukturës së organizimit. Studimi dhe njohja e kodikëve të periudhës së paleologëve që kanë qarkulluar dhe janë përdorur në mjedisin arbëror, siç është rasti i kodikëve që sapo trajtuam, qel dritari i njohjeje jo vetëm me krijimtarinë së shkuarës dhe qytetërimin e trevave mesjetare shqiptare, por mbi të gjitha deponon një dëshmi të fortë mbi konjunkturën historike, ideologjinë dhe komponentët social-ekonomik të kohës brenda kuadrit kulturor dhe artistik, mbi orientimet dhe ndikimet kulturore të arbërorëve gjatë periudhës së vonë bizantine, duke na mësuar shumë çka më tepër për ndikimet e shumëanshme kulturore të arbërve në një periudhë e cila sikundër e dim është tejet e trazuar qoftë politikisht, qoftë edhe nga ndikimet kulturore. Faleminderit.